Analiza e 12 drejtorive të policisë do tjetë dhe barometri matës i vlerësimit të punës për çdo drejtues policie. Mbledhja e të gjithë krerëve të policisë së shtetit në Ministrinë e Brendshme një ditë më parë u bë për të prezantuar politikën e re të sigurisë së mandatit të tretë të qeverisë Rama, ndërsa skadenca e 100 ditëshit shënon nisjen e turit të Gledis Nanos në çdo drejtori vendore të vendit. Arsyet u zbardhën nga Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi. Drejtori i ri e ka filluar punën pikërisht edhe me këtë analizë. Ai do të jetë në gjithë Shqipërinë, në qarqe të ndryshme, në takime me policinë e shtetit në qarqe të Shqipërisë dhe pa diskutim që ky raport do të shërbejë edhe si një dokument i rëndësishëm për vlerësimin e gjithë së kujt në mënyrë që të kemi një trup sa më profesional dhe me integritet të lartë edhe moral, që policia shtetit të jetë në lartësinë e duhur. Ministri foli dhe për rritjen e pagave duke thënë se policia shtetit është një ndër sektorët që ka përfituar më së shumti, por kjo nuk do të thotë se nuk do të ndodhë sërish. Në këtë kontekst ai foli dhe për një projekt i cili do të mundësoj shpërblimin e trupës policore. Ne kemi një projekt i cili do krijoj mundësi për policinë e shtetit të marrë të ardhurat me shërbimet që bën në mënyrë që të shpërblej vetë trupën e saj. Kështu që po i shohim këto mekanizma, pra pa cënuar edhe buxhetin e shtetit. Më herët Çuçi dhe Nano ishin tek drejtoria e policisë së Tiranës, nga ku apeluan të rinj që të aplikojnë për t'ju bashkuar radhëve të policisë. Policia e shtetit ka bërë dy thirrje publike për 500 punonjës policie të rolit bazë, ndërsa thirrja është e hapur deri më datën 16 tetor.